Kjo nuk ka kuptim me të vërtetë. Na sot në orë 5, 6, qërë sa jem që aty. Veç hinë ty qesh deputet tonë që i kena votu, e dalin ty zgërdhi. Kjo nuk ka kuptim me të vërtetë. Na i kemi votu, mos me na zgërdhi, e me na vesh me kollare, e me hi e me votu. Se na kem probleme mirëqenia sociale. Edhe njerëz që vujnë për kafshatë bukës, me lëshu televizionin na, ditë për ditë, me na vaj lukthi, tu i pa këta njerëz të papërgjegjshëm, unë nuk du me përdor fjalë fyse, se kam edhe tjera fjalë çfarë do të mi përdor për ta që me vërtet po e meritoj. Vallovo, 25 herë. 26, 26. Kem president, kem institucionet nuk i kemi formu me lu këta njerëz me neve. Sinqerisht nuk i kemi formu. Edhe ju ikin gazetarët thotë që po dojnë m'ja hjek kravata për fyti. Edhe mos u qeshni hiç, po mos jam shoni, mos i shoni asnjë hap me jesh me ime. Jo veç me i majt këto të goja edhe i flet dy tre fjalë, ty kesh dur të xhep edhe hin del për 3 minuta Hajde, në vend. Turp është kjo. Me të vërtet marrë është çka po bëj. Se keni dalë sot konkretisht? Dolëm konkretisht e ditëm koha sa është edhe erdhëm me ngrit zonin e me ju thonë që balli, ball është ball. Ball, turbër është nuk e lonë kryetar të grupeve parlamentar as mu shprej, as pe dim çka po ndodh. Veç hinë kuvend nënshkruhen, dalin. E na qytetar ku më nënshkruhen? Çka me bo na? Çka me bo pensionerët me ka 100 euro, 120 euro? A s'te ka ka halli qytetarëve në kuvenda? Kjo është e turpshme. Marrë është, sinqerisht marrë. Po më vjen marrë për i moshe që jam detyru marrë thu para kuvendi, edhe unë nuk jam vetëm, moshatarët mi janë krejt këta. Edhe tjetër herë kena me organizu, kena me organizu një grup tjetër, jo qështu. Se di me orë 5, 6, 10, kena me orë me rrit numrin. Nëse qështu vazhdojmë, kena me rrit numrin me orë, edhe kjo derë është edhe jonja, s'ka drejt që na nol me hi mrena. Faleminderit shumë. Qysh pe shihni, papërgjegjësia fillon në start, ora është 11 e 3 minuta, nuk sa pe shoh, nuk janë mbledh krejt deputet. Do thot, as seanca nuk fillon me kohë.